shkakolin e afrimit të njeriut me krijuesin. Në këtë mënyrë njeriu shfaq adhurimin e tij të vërtet dhe mundohet të kryejë detyrën e falënderimit. Kjo festë e madhe e gëzimit, faljes, mirëkuptimit, vëllazërimit dhe paqes i edukon. Bajrami është simboli i paqes, qetësisë shpirtërore dhe shpresës së arritjes së kënaqësisë së krijuesit. Gjatë këtij bajrami ta vendosim dorën në zemër.